Atëherë, po vullnet jemi këtu me kandidatin për kryeministër nga radhët e vetëvendosjes, zotrin Albin Kurti, i cili është prezent këtu me mu. Zotri Kurti, dashta mi u pyet, është rekomanduar që mu ju leju pjesëmarrja në garën në zgjedhjet e 14 shkurtit. Si e sheni këtë fakt? Unë këtu jam në Drenas, duke vizituar bizneset e vogla. Këtu e kam përjetuar me shumë dëme vërshimin e fundit dhe dëgjuam hallet e këtyre bizneseve. Ne duam që të ndihmojmë që ato të rriten, bizneset e vogla të bëhen mesmet bëhen të mëdha. Dhe jam shumë i lumtur nga kjo kontakti drejt për drejt me qytetarët që pjesëmorën në zgjedhjet masive në zgjedhjet e 14 shkurtit. Zotri Kurti, keni dëgjuar diçka nga KSZ? Do të është rekomanduar që më ju leju. Për besën nuk i kam përsëritur lajmet, sepse jam duke takuar qytetarët, besoj që është e drejtë elementare, njerëzore, civile, që si që kemi dorëzuar listat, edhe të garojmë dhe 14 shkurtin që është feste dashurisë ta bëjmë edhe të demokracisë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Atëherë vullnet kujtojmë se zotri Kurti që nga ora 2 ka ardhur këtu në Drenas dhe ka vizituar disa nga bizneset këtu, ku shumë qytetare kanë pritur dhe në fakt shumë qytetarë janë rrëfyer tek kandidati për kryeminist nga radhët e vetëvendosjes zotri Albin Kurti sa i përket dëmeve të mëdha që kanë shkaktuar vërshimet në këtë komunë. Bile disa nga Drenasi, shumica të rinj ju kanë referuar tashmë si kryeministër Albin Kurtit.